Për ekspertët, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ende nuk janë në rrugën e duhur për të frenuar Netanyahu dhe për të ndalur për shkallëzimin e situatës në Liban. Ne si analistë të lindjes së mesme mendojmë se ka një vakum të madh politik. Shtetet e Bashkuara nuk po e frenojnë këtë luftë për shkak të paqëndrueshmërisë që ka duke pasur parasysh zgjedhjet. Izraeli ndihet triumfator në vrasjen e Nasrallahut dhe i ka dhënë shtysë për të vazhduar më tej për eliminimin e grupit të Hezbollahut, gjë që është pothuajse e pamundur. Sipas analistës, nëse kjo luftë nuk ndalet, mund të shkaktojë shumë vuajtje për popullatën civile në rajon, sidomos për libanezët dhe palestinezët, të cilët ende nuk janë rikuperuar nga trauma e luftës civile dhe bombardimeve nga Izraeli. Nëse po sulmoni fëmijët tuaj, djathtas dhe majtas, mendoj se pasojat afatgjata do të ishin vërtet të rrezikshme, edhe për sigurinë e vet izraelitëve, sepse nuk mund të flasësh për sigurinë e Izraelit pa folur për sigurinë në Liban, në Jordani, në Egjipt dhe veçanërisht për çlirimin e popullit palestinez. Për ekspertët, ofensiva aktuale e Izraelit në Liban nuk pritet të jetë dukshëm e ndryshme nga lufta e Izraelit dhe Hezbollahut që u bë në vitin 2006, përveç faktit që është eliminuar leadershipi i grupit libanez.